çoshi pluma gojës. Po ty duhet dajak, prit se ke emrin tjetë qifsha motrën, prit se si që ke me adresë origjinal. O Blendion, ta shi motrën në gojë. O Blendion, ta shi tan fisin në gojë. Kë ke musteqin e fisit, ty qifsha gocën në pjellë. Qa me thënë më? Qa me thënë më? O Blendion, ti me këtë emri Blendion, ta shi grun mum brim pjellit. Ti shi rëp ty, edhe ati që të mro ty, thuj të qifsha grun pjell. Kush është në një gangster që të mro ty, thuj të qifsha grun. Ës ma kari ish, or qoftë me brinj. Po, ta shi grun. Ës ma kari ish. O vlla, te plaza kam lënë mbi 500.000 euro. Te plaza dhe më kanë rraf. Kanë ardhë, më kanë rraf. Ti era pronari plazës, dije që nuk kam gjë me ty, por në në motor, më keni rraf të plaza, kam lënë 500.000 euro dhe më ke rraf. Ti pronaro më ke rraf. S'ma rraf bodyguardët, s'kam punë me bodyguard. Ti pronar më ke rraf. Si ka emrin pronari plazës? Ti ere pronar më ke rraf mu. Mu me më rraf ti e pronari plazës. Po jo ere i qifsha rëp në pjesës. Më rraf do të mu. Ma shkruj pak emrin, si e ka. Orci Rama. Më falë vaj. Më falë vaj. Po e ke Orci Rama dhe më falë. Më falë vaj. Ja, po e ka Olci, më falë, ja kam. Qa më e kërkuar. Po e ke Olci, vari kajnë, e ke Allah drone. Po ka në emër tjetër, për ta tregojnë s'ma kari ish këshe. Je po kam vra, je po kam pre. Kari s'ma. Kam vra. O, kari, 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 kari nuk ma. Ke vra, më rrët kari se ke vra. Me unë me vra, kari më vras më shumë se ti. Ke vra i gjahiq. Ti ke vra dy. E unë me vra va shtat. Kari. I vras dhe në i shoku, regalo. Dhe me thënë, qa regalo do? Kod kujt do m'ja qera për regalo? Italisht nuk di ti kari, po do ta mësosh. Ma gje për, ma gjeni pak pronarin e plazës. Tire pronari i plazës. Si re e qifsha rëp, me më rraf mrend të plaza, mu me lënë 500.000 euro dhe me më rraf ti. A, si me nërë? Hmm? Më rëp të motra, sa do lek të kesha vaj, rëp të motra jam psikopat. Pronari i plazës, a di është? Ulu erë, ulu, ulu, hajde dhe ulu. Ulu në gjo. Tani në gjo këtu vaj. Ulu në gjo. Vërtet je pronari i plazës, ke biliarda vaj, po avashin qik. Mos ja që i rëp mua betit. I ke leket, po prit se ka dhe rrota kari në qarkullim. Okej? Ka dhe tipa që si ja kari sa leketi. Është fakt interesant. Ti mund të kesh shumë lek, po ka tipa që si ja kari se ke lek. Jam psikopat, si puna ime. Për shumë, për atë rrafje që kam horë në të plaza, du do më shpërblim 500.000 euro. Apo mi jep po bish, apo vare i karin. Mi jep 500.000 euro, da. Rëp bë me më lodh në ismun i keq, do të vej gjop. Gjop, në kari s'ma kushi. Qa krimineli jam, ha? Karisma. Kari nuk ma kushirë. Je po ka vra, je po ka pre. O, karisma. Ka mundësi me më vra dhe mu. Hmm? A ka mundësi me më vra dhe mu? Ose më jep 500.000 euro. Do t'ju vej qop më burë, se më kanë rraf. Po si kam thënë më shtynë, nuk jam anku të këta gangsterat. Me ju vënë në gjop, me i thënë, tjerë pronar, ka gjop ke. Ka rraf, më vtek çuni s'ka rraf kushte plaza, se më vtek denar, ato ta kisha kthy plazën dhe kisha bë hirë. Po pronari plazës, po të më rrifte kushte plazës, do t'ju boja hi komplet plazën. Edhe në njëri që ishte të flet atje kisha me u bë hirë. Ty plazën edhe kush e ka bë plazën? A kupto, po s'ka shans më më rraf kush mu. Jam tip që rrifem unë. Më vdek familja nuk ka horizont me u rraf unë, dhe. Me rëp shpije. Jam psikopat, o dog. Më vdek denara të bëj dam, o dog. Më vdek çuni të bëj dam. Plaza. Harroni se më keni rraf mu. Nuk ekziston. Është thjesht thashethëm. S'ka rraf kush te Plaza mu. Njoni më ka ardhë, më ka gjujt me kokë edhe kaq. E kam bo veten edhe kaq, s'më ka rraf kush. Nënë e motër, më ka shpëtu vetëm i çun, më kanë ardhë 30 bodyguarde me më gjujt. Gjasme si horra. Tyre bodyguarde që erdhën me më gjujt. Apo vini më takoni herë Nikël, edhe shifeni. A ju gjuj a më gjuni. T'ju ul në gjunjë. Në gjunjë ul. Më vdek djali ju ul në gjunjë. Se s'ju kam bë gjë me më rraf. Edhe me më gjujt ju mu. Se kam pi unë edhe po them një budallik. Kurse vetëm një çuni menaxher i plazës, një qeros, nuk e harroj atë djalin që më ka shpëtu. Nuk e harroj më më vdek familja, më dhe. Nuk e harroj atë djalë. Është i vetmi djalë që më ka shpëtu. Ka thënë, e kupton. Më ka shpëtu, vllai. Ai qerosi, nuk, nuk ja di emrin. Po ai më ka shpëtu, vllai, i ka thënë, e kupton, leni, shte, ne, ne. Më shpëtoi, vllai, që ai qerosi. Nuk e di si e ka emrin ai. Tani pra e ka, nuk e di, a Tani, a. Qështu, o Tano, po më ke shpëtu ti që po je te Plaza që më ke shpëtu, ta rujt zoti familjen, o Tan, që s'më ke, s'i ke lënë ata bodyguardët me më gjujt. Jo, ere bodyguardët që të më gjushi. E ty, trondisja. E marrët vesh. Dhe gjushit aty për momentin, po, po kur të shkosh te shpia n'darkët, apo varrikarin. E kupton, nuk je për natë te Plaza, shkon dhe te shpia n'darkët. Ka arrit e pidhi pastaj. Ja u tregoja unë që do i boj, jam vdek që unë 20.000 euro, nuk hecshit më, të hecshit me karrocë. Po, kështu që, unë jam fajtor, jam tregu legen edhe e kam lënë këtë muhabet. Tjere, pronari plazës, mos kujto se më keni ule, më keni bo, se më vdek që unë, s'më ha kari, hiq, për askand aty. Kështu që, një mirë. Vetëm i çun më ka shpëtu aty e vllai, më vdek motra, i menaxher, nuk e harroj atë djalin apo. Më rob shpi shumë djalë i mirë, mroti, i tha Leni, unë unë 60 kile me marrë me më gjujt 50 veta, qia rob në pjell. O vlla 60 kile me marrë me më gjujt 50 veta, kupto ti ça bëhet. Po ai Tani më ka shpëtu, nuk e di a ka emrin Tani ajo, po ajo Allah më vdek motra me e ditë se vdesi, vetëm për respektin që ka bo, pa më njoftë, robt e japi jetën për të. Ardita Tani nuk e di, ishte një qeros menaxheri i plazës, ai më ka shpëtuar. Është tregu djalë pa blok, se unë i pi më vllai, kisha, normal që unë isha gabim. Po më la vllai, më fali. Nuk e harroj më vdekt motra me di se më vrasin. Se si e ka emrin, për me më rraf kush, s'më ka rraf kërkush se më vdekta e motrë, pronarit plazës kisha me ja bo domin. Kush e ka plazën me më rraf mu, robt e motra, pafsh biliarda, për kokë çunit nuk shpëtoje. Më vdek çuni t'jetë kush doj. T'jetë më i forti, tanë Shqipërisë më vdek motra, nuk më ha hiq. Po të më ketë rraf mu, pa i boj gjo, si më rrif këti mu, pa të bëj gjo, pa jam se më ha kari mu. Pafsh, jo plazën, po pafsh edhe dy kullat binjake, s'ma kari. Kështu që, vetëm i çuni ja di për ner, nuk e njoh atë çunin, kur ta shoh më vdek motra, më vdek djali, po s'ja fala i 1000 euro. Atit. Kam ja fal i 1000 euro vetëm për respektin që që më ka bë, që më ka mbrojt. I çun te plaza, i menaxher, i qeros. Nuk e di si e ka emrin. Nuk e njoh. Vetë di që ishte qeros. E qa ishte burri më i mirë që kam pa në jetën time. Mrojtje, vllai, më tha, kupton, i tha aty në leni, e maj men që tani isha super spat. Më rëp shpije drun madhe, drun alkoole, qia rëp. I tha, mos ta preki asnjoni, më vdek që në rëp. Ishin të mytër, të më thyrë, 20 vetë, pa i bë kur gjë, të më rraf bodyguardat. Jo, re, bodyguarda që të më rrifshit. Ore, nuk të shkoni në shtëpi n'darkë të rrota kari që të më rrifshit mu. Ha? Dhe më rrafët e më qitë nënën për momentin. Po kara, po të shkoni në shtëpi, re, kara muti. Qa një të bërë? Si më rrifni mu i shqipsha rë, për mua bete vari kari. Si më rrifni mu, për. Po prita i qifsha rob në pjesë, se jena rob me u rrafsh ashtu, me na rrafsh shpulla gojës ju për legena, por mos i qini motrën pjellë, valla, ne na kujtohen hasmi ca herë që pim dy visa më dalin hasmit para, valla. Unë du t'ju qi rob të hasmet të mi, o shoku. Sa herë që pi dy viza më dalin hasmit para, ti del e më rref mu. Qia rob në pjellë, o shok. Po më le më t'ju qi rob të hasmeve të që kam me jo me jau qi gratë e motrat, pastaj merre me një tjetër, o valla. Po na leni o vlla në hallet tona se kam tre hasme që nuk di ku t'ja qi rob përpara. Pse qave ke plaza? Po s'qava, më shpëtovi njoni. I, i qeros. Ai më shpëtoi, më la. Mere Glokën, po më vdek çuni kam pas me i gjujt krejtve plumar, po më morën policirët nesër. Më vdek çuni nuk i lesha, o shok, se më patën ra në qafë. Patën ra në qafë. Pa ta bo gabim unë varikaren, që që më ra në qafë. Më falë një çuna që ju kam ra në qafë, po. Kisha pi, pa ta ra në qafë unë, po që më patën ra në qafë unë, të bësi rrët kari. Më vdek motra të vitë më gjujnë në njoni tani të plaza, ro, s'më lenë më me hy. Më vdek motra ta marrë në telefon atë të fortin e atë megaluxin që kam unë këtu, kam tre megaluxe që i kam vlezër, që për ata më vdek ta e motrë e prej fytin i qirat në pjellë. Më thot ta i prej fytin e prej. Të marrë atë në telefon, po më prej kukush në Shqipëri me dorë, më vdek ta e motrë, më vdek çuni. Nëse ka pidh motre që ma prek fijen e flokut, qoftë më pidh i motrës në Shqipëri. Po hajde më në njoni ma prek fijen e flokut e ju qifsha rët. Prekni më këtë fije. Nuk ka. Nuk ka, bablo. Po, bole, po. Po të qifte bolja motrën ty. Mendo për fëmijët tani. Jo, bablak, s'me nëjas për vetën time. Fëmijët do rritën, boj. Kështu që do t'ju qinë rëp në ata, mrapa me kari, qiva rëp. Krejtve, qa janë ata që e kanë bë borxh, qiva rëp. Kështu e du. Ti si e për familje, jo? Ma si dhe herë motrën t'ja bëj një dy binjak, qifsha rëp në pjellë. Pse shan, thot njoni. O bisha, po një minutë që kemi di? Alessio. A, a do me të shajt edhe ty, o bisha? Vetëm kaq më komento dhe herë se ta kthej direkt përgjigjen. Vetëm komento vetëm mirë. A do me të shajt edhe ty, o vlla? Si ke hallin? Hë? A duket vetja i fort, o kar, ta fusi i qok qështu, vetëm komento. Po i kërë kar muti, mus më komando nona që më ka bo kaptinën, kar do, do mësosh ti, o kar. Beia më ka bo kaptinën e s'më ka arë kari me në gjunë e jerë. I kërë qipë sharët në pjellë. Beia e ka bo kaptinën, edhe i them s'ma kari me të ngju. O kar të ngjoj ty. Ik marë qipë sharët në pjellë. Ik marë qipë sharët në pjellë. Nënën time që më ka sjellë në jetë o kar s'ma kari me ngju. O qifsha motrën pjellë. Do të ngjoj ty, ik se të shiva rracën goj. Pesë minuta isha i pim falë, o të qifsha motrën pjellë, hajde, hajde Nikël, kur do i kari, takona. O moderatora, i që këta komentuset e shpifëll. O Nibo. Po vin, thot. O të qifsha rëp ty edhe aty në që po vin. Kush me marrë më të qifsha motrën pjellë. Po vjen Noizi, po ç'lidhje ka Noizi me mu, or ti pjellë motre. Shite ka Noizi me mu, Allah, o Noizi shyqyr që s'më ka rraf ndonjëherë, më vdekt motra. O Noizi, s'kam bo një gjë me më rraf, Allah, po shyqyr që s'më ka rraf ndonjëherë, Allah, më vdekshin robt. O Noizi, jam psikopat të dagu, jam me të meta mendore për kokë familjes. Shyqyr që s'më ka rraf ndonjëherë, Allah. Shyqyr, o Zot. Më vdek.